Korbi. Në mesnatë të bezdisur, tek këndoja i zalisur, disa pralla dhe magjira të një shkence të haruar. Tek dremitja i kapitur, befas vjen një trokitur, me nga dale goditur, për mbi derë të odësime. Dikush është, thash jashtë, që troket mbi derën time, vetëm kjo dhe asgjë më. Ah, e mbaj ndërmend fort mirë, ishte dimri ftohtë i ngrirë, dhe në gjakun shkrum të nxirë, urët shuheshin me hi, desha të gdhihej dita, se më kot nga librat prita, të më ngushëllonte drita, për të lumturën Lenor, vajzë rallë dhe rëzore, që i thonë ëngjit Lenor, përmbi dhe pa emër më. Era frynte që përjashta, rihte perdet e më ndafshta, dhe më ngjehte dhe më drehte, të mere që si ndjeva kur, dhe që tani do të pushonte, zemre mirë që lëftonte, goja po më belbëzonte, dikush do të hyjnë brenda, ndonjë vizitor i vonët që kërkon të hyjë brenda, kjo do t'jetë asgjë më. Mblodha veten me një herë, edhe frikë me pandjerë. Zoti them, a zonjë fajin, ndjemani, ju lutem shumë se për Zotin po dremitja, a që holl isht trokitja, a që leht isht goditja, për mbi derë të odësime, sa mazim mazuri veshi, dhe hapa derën sheshit, e rësir asgjë më. Syrin thellë në erësir, shumë ndenja në drithtir, ëndra duke shikuar që njëri s'ka ndëruar. Mirë po natë e erët heshte, dhe tjetër gjë s'më theshte, veç një emër që më deshte, pëshpritur si Lenor. Këtë unë e pëshprita, dikush më përgjegj Lenor, vetëm kjo dhe asgjë më. Node prap me të kthyer, shpirtin ndezur, zemra thyer, përsëri vjen një trokitje, pak me fortë se më parë. Pa dyshim, pa fjalë thash, dikush është aty jashtë, duhet vajtur, duhet parë që të zgjidhet ky mister. Hesht moj zemër e zhuritur, që ta zgjidh këtë mister, era është asgjë më. Hapa herë xhamën time, kur me shumë fërfëllim, brenda hy një korbi mvrojtur, madhështor i kohës vjetër, as fal, as përshëndoshi, as bën teatër pun boshi, por si Zot më shkon trimoshi, dhe qëndron mbi derën time, ngjitet mbi një bust pallade, mu mbi derën të odësime, ngjitet ri dhe s'bën gjë më. Më zu gazi, më shkoj të meri, ma të korp të zi si feri, që po mbahej aq i randë, aq i lartë dhe i thomë. Ndonë se je perçe prerë, s'ka dyshim, je trim i ndjerë, korbi mvrojtur i vrerosur, aratisur zall më zall, thuam emrin tënd me nam, anës detit plutonian, thot korbi, kur më. U çudita fort pa mas, kur dëgjova korb të flas, ndonë se ajo përgjigje s'kishte as kuptim, as lidhje, se asnjë s'mund të më thotë që ndonjë njeri në botë gjerë tani ka parë shpend, mu mbi derë të odës ti, shpend ashtaz mbi statuj, mu mbi derë të odësime, të emëruar, kur më. Mirë po korbi rinë të shtruar, por mbi bustin e latuar, thosh me vete atë fjalë që në shpirtin plot me flag, as një pend më slëviste, as një teatër s'murmëriste, edhe zemra më thëriste, miqtë e tjerë ik në shkuan, ndonë se dhe ky do t'ik, si dhe shpresat që mu shuan, thot korbi, kur më. I habitur nga përgjigja, që më dha kur nuk e prisja, pa dyshim, kjo fjalë thash, është e vetmja që di, që mësoj nga i Zoti mirë, derë mbyllur, derë ster, që ndoqje do gjizia, dhe e shojti lebetia, gjersa vaj shpresës ti, s'qe veç dëshpërimi zi, dhe kur më.
Edhe korbi më mbërtheu, dhe në gaz buzën ma ktheu, shpejt pra një koltuk rotova, edhe derës ju afrova, dhe i ndenjur ndronja, dhe me mendjen po kërkonja, që ta gjenja ta zbulonja, gjdesh të thoshte korbi zi, korbi vrojtur i vrerosur, aratisul zarmë zal, me dy fjalët kur më. Këtë desha të shkoqitnja, por as fjalë nuk i flisnja, korbi që me sy prej prushi, zemrën si me zjarë ma mbushi, kështu rinja i tralisur, pështetur kryet mbi përkresën, ka difejeti që ndisur, që ndrit të lampa sipër, mbi të cilën e mira, do më pështetet më përsipër, do më pështetet kur më. Era u dend për mbi qilimet, me temjan nga serafimet, që të ngullinin zilet, poshte lartë në dysheme, ja me engjër moj mjerë, të qoj Zotit këtë herë, prehje dhe në përthe, të harosh lenorën lartë, pi goltit këtë në përthe, dhe haro lenorën lartë, thot korbi, kur më. Profet, thash, në më rëndë, po, profet qofsh djalla shpëndë, qoftë se qoj shtrëngata, shejtani ferit zi, të përhumbur, të patrembur, te ky vendi shkreti dhembur, te ky burg me të meri shembur, thuaj me vërtet të lush, a ka në Gallat balsam, thuaj më të lus, thot korbi, kur më. Profet thash, në më rënd, po profet qofsh djall a shpënd, por një qiell dhe Perëndi, që po lusim unë e ti, thuaj mi zemrës që mban zi, a do shohne den të shenjt, vajzën a do kap të shtrejnët, që i thon ëngjit lenor, vajzë rallë dhe rëzore që i thon ëngjit lenor, thot korbi, kur më. Mbyllë gojën dreqa shpend, ngrihem dhe thres më këmbë, çporu prap në djall, në skëter dhe në zall, pende mos më shkun të zez, të më rej e të më ndez, mos lërshenjë të gënjeshtrës, që më the po shko prej derës, nxirë ma qipnin tend prej zemrës, thyej qafën jashtë derës, thot korbi, kur më. Edhe korbi zi humbur, qëndron edhe i patundur, mbi të zbresin bust palad, mumbi derën të odësime, edhe syti shëndritin, si prej djash që ndëritin, edhe lampa që ndrit sipër, jahet hien për mbi dhe, shpirti im nga jo hije, që valon atje mbi dhe mos ngrihet kur më. Ju falenderit për vëmendjen.